Komuna Gjergja në Elbasanit që prej disa vitesh nuk e marr asnjë investim, duke e vështirësuar jetën e komunitetit në këtë zonë. Sipas kryetares së komunës Gjergja, Lumturi Hoxha, situata është rënduar më shumë, edhe si pasojë e kthimit të emigrantëve për shkak të krizës ekonomike në vendet ku ata punonin. Drejtuesja e pushtetit vendor bën apel për ndërhyrje urgjente në infrastrukturë, arsim dhe në ujë sjellës. Ka një kthim të emigrantëve, fenomen ky që është hasur vitet e fundit për shkak të krizës mbarbotërore dhe të vendeve tona fqinë si Greqi dhe Itali. Në fakt, komuna Gjergjan e lënë për shumë vite pa investime, ka nevoj për ndërhyrje emergjente dhe kryesisht është infrastruktura që kërkon më shumë investime. Janë disa rrugë që kërkojnë investim dhe që janë problematike. Problematik është dhe ujësielësi në fshatin Muriqan dhe në fshatin Kodras. Një tjetër shqetësim për këtë komunë, sipas kryetares Hoxha, mbetet edhe bllokimi legalizimeve të banesave. Janë 300 dosje në zyrën e legalizimeve që presin të kryhet ky proces. Kjo, sipas kryetares së komunës, do të zhbllokonte situatën duke ardhur në ndihmë zhvillimit të biznesit dhe shitblerjes së objekteve të ndryshme.